Në Greqi, vala e parë precedente të nxehtë që pritet të arrijë kulmin këtë javë me temperatura deri në 45 gradë Celsius ka vënë në gatishmëri autoritetet. Frontet e zjarrit janë të mëdha dhe të reja po shfaqen çdo ditë. Në Sicili dhe Sardinë shkencëtarët presin 48 gradë Celsius e ndoshta mund të thyhet rekordi për temperaturën më të lartë regjistruar ndonjëherë në Europë në gusht 2021. 48.8 gradë Celsius në Sicili. Në Spanjë, Portugali, Turqi, situata është e njëjtë. Në Britaninë e Madhe u regjistrua një temperaturë 40 gradë për herë të parë në histori. Mezdeu është në flak, Evropa është në zjarr, por ajo nuk është e vetmja. Në lugirin e vdekjes në SBA arriti në 53.3 gradë Celsius. Në Kinë u regjistrua rekordi i dytë i temperaturës, nga 53 në mohe në janar, në 52.2 gradë Celsius të dielën e kaluar në Shambao City. Në Japoni regjistrohen temperatura rekord, në Irak lumi tigër po tkurret, në Indi vala e nxehtit u pasua nga stuhi që vran 90 persona. Po çfarë po ndodh në botë në fund të fundit? Përgjigja e dhënë nga shkencëtarët është se hemisfera veriore e tokës po piqet brenda katër kupolave termike të njëkohshme dhe paralele. Në Amerikën e Veriut, në Oqeanin Atlantik të Veriut, në Afrikën e Veriut dhe në Azi. Shkencëtarët përcaktojnë një kube termike si një sistem të palëvizshëm me presion të lartë. Me një kube nxehtësie ende në vend, temperaturat mund të qëndrojnë të ngrohta për periudha të gjata kohore, sepse siç shpjegon Organizata Botërore Meteorologjike, fenomeni bën që nxehtësia të bllokohet në sipërfaqen e tokës dhe është një nga më vdekjeprurësit. Ky fenomen, duke qenë se është vënë re në hemisferën veriore, nuk është i pazakontë, pasi siç nuk është e pazakontë që ne të jemi të nxehtë në këtë periudhë të vitit, ashtu edhe për pjesën tjetër të këtij rajoni të veçantë të tokës. Shkencëtarët thonë se ajo që i habit është intensiteti i shkaqeve që shkaktojnë këto kupola të nxehtësisë, si edhe kohëzgjatja e episodeve të nxehtësisë. Sekretari i përgjithshëm i organizatës, profesor Petri Talas, thotë se ngjarjet ekstreme të motit, një fenomen gjithnjë më i shpeshtë në klimën tonë të ngrohjes, kanë një ndikim të rëndësishëm për shëndetin e njerëzit. Sistemet, ekonomit, bujqësinë, energjinë dhe furnizimin me ujë. Kjo nënvizon urgjencën në rritje për të reduktuar emetimet e gazrave serë sa më shpejt dhe thellësisht e jetë mundur. Dhe ai shpjegon se tani ne duhet të shtojmë përpjekjet tona për të ndihmuar shoqërinë të përshtatet me atë që për fat të keq po bëhet normalja e re. Intensiteti dhe kohëzgjatja e këtyre dukurive nuk janë as pak të rastësishme, thon shkencëtarët, të cilët theksojnë se temperaturat mesatare e planetit është rritur me 1.1 gradë Celsius në krahasim me nivelet që ishin para revolucionit industrial. Kryesisht për shkak të rritjes së madhe të gazrave serë nga aktiviteti njerëzor. Dhe kryesisht të dioksidit të karbonit, fajtori më i madh për ngrohjen globale, pasi ai së bashku me metanin dhe gazrat e tjerë bllokojnë nxehtësinë e diellit, duke lejuar që më pak nxehtësi të kthehet në hapësirë, përqendrimi i të cilit në atmosferë u rrit me 48% nga viti 1750 në 2020. Dhe nëse këto janë pasojat e menjëhershme, ekspertët theksojnë se ka pasoja të tjera më afatgjata për vende dhe rajonet më të rrezikuara, duke sjellë rreziqe të thatësirës ekstreme dhe mungesës së ujit, e rrjedhimi shkatrimit të tokave bujqësore që do të shtyjnë popullsinë të lëviz për të gjetur burime ose për të ulur prodhimin e ushqimit dhe produkteve të tjera bujqësore. Në një reklam Greenpeace përshkruan atë në të cilën jetojmë dhe çfarë do të vijë me dy skena dhe Simpson. Seriali vizatimor që besohet se ka parashikuar shumë nga ngjarjet e mëdha në jetën tonë. Në të Bart Simpson i vogël ulet i djersitur në një shtyll dhe monologon se kjo është vera më e nxehtë që kam jetuar ndonjëherë. Në kuadrin tjetër, babai i tij, Homer, i thotë se kjo do të jetë vera më e lezetshme që do të keni jetuar ndonjëherë.